Në mbledhjen e saj të fundit, qeveria shqiptare ka miratuar kontratat shtesë të koncesioneve për ndërtimin e 8 hidrocentraleve në rrjedhën e lumit mat. Nga lista e botuar, bie në sy se lumi matit po shfrytëzohet në maksimum për prodhim energjie. Sipas listës, i bie që mesatarisht në çdo 5-6 kilometra rrjedh të këtij lumi të ketë një hidrocentral. Koncesionin e fundit e ka marrë një kompani austriake, por që ende nuk ka filluar zbatimin e projekteve në teren. Ky koncesion është ngritur si shqetësim qytetar në mbledhjen e këshillit të bashkisë Mat. Tani, mbi këtë lum po ndërtohen 8 hece. A ka projekt? A ndryshoj ekosistemi i zonës? A ja vle marra qiran që ne të ndryshojmë historinë tonë, gjeografinë tonë, të rriten temperaturat e asaj zone, të dehidratohet toka e asaj zone? Në gjëmë dhe këshilltarët e tjerë, njëmë dakord që me në qindrin që të majmë përbashkë, të i kërkojmë institucioneve të linjës, që të na njohin me këtë situatë. Si pas vendimit të këshillit të ministrave, i cili tashmë është publikuar në faqen zyrtare të kryeministrisë, bëhet fjalë për hidrocentralet të emërtuara Gjoni, Blishta, Klosi, Domi, Luçi, Shoshaj, Zenishti dhe Bureli, koncesionet e të cilave janë dhënë që në tetor të vitit 2012 nga qeveria e mëparshme.